përshëndetje, njerëz të dashur, përshëndetje. Unë jam ajo tifozja zjarë që ta maj shumë për të thënë dhe unë nuk e pranoj dot që të blokohem ashtu. Mirë po, Valentina është një femër që na ka fuqizu, dhe me thonë, gjithë venive, me tekst veç. Na ke ndryshu jetën, familje edhe njëst për rrath, jo në t'jo si ndryshe me neve, se na ke ndryshu. Po na vesin që ka një të bo më ju, që ka një të bo, si jeni diku, si jeni në tokë dy qysh, të shohë shumë mirë jena, hiq mos në angust. Po ja njësi, mas parë po të falenderoj shumë ty Valentin, se na ke drejtu në këtë rrugë tim, une ma pak si një vit, do më thonë jam me ty dhe kam ndryshime shumë të mdoja njëtën teme.